إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. Ladies and gentlemen, assalamu alaikum. Sot jemi rikthyer përsëri në xhamin Dina Hoxha, në xhamin qendror të Tiranës. Aty mbi kësaj xhamie, Hoxha Ahmed Kalaja do të flasi mbi aspektet dhe dobitë të surës Xhuma. Ai prej disa xhumash ka nisur një seri mbi dobitë e kësaj sure dhe mbi rëndësinë e kësaj dite. E lutim Zotin që të jetë një xhuma e begat për të gjithë ju dhe për gjithë ata që na ndjekin. Muhammadun Rasulullah. محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما من الله تجد مشيش متمشروسة اللهم زوتن أفتم تفرتت أفعلن درهم ذا فتم بريتين دين ذا فالي كركوين اللهم تلوتم إشيات نروي برسكيشس أتيلا نكر جتية ذا فتم سباسوي أفتم ذا أفتم أفتم cilin do që Allahu e udhëzon në rrugë të drejtë, nuk ka kusht ta humbë dhe devijojë prej së drejtës, dhe cilin do që humbë udhën e drejtë, nuk mund ta orientojë dhe udhëzojë tek e drejta as kusht tjetër përveç Allahut të plot fuqishëm. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, Zotit të vetëm të vërtet. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi alayhi salatu wassalam ishte rob i Zotit njëri, po njëkohësisht dhe profet i dërguar, me të cilin Allahu Xhelle Xhelaluhu vulosi serialin profetik në tokë, mirësit, bekimet, mëshira e Zotit u derdh mbi të, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij besnik, si dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën që ai skicoi me jetën dhe me veprën e tij deri në ditën e gjykimit. I madhi Zotë Allahu në Kur'an në drejtohet neve muslimanve duke në thënë: o ju që keni besuar, friksojeni Allahut Zotit tuaj ashtu si që meriton në ai, dhe se vdekja mos t'ju gjej vetëm se duke qenë musliman të mirë, të vërtet, të ndershëm. I madhi Zotë apelon mbar njerëzimin në përmjet Kur'anit kër ju drejtohet duke thënë: o ju njerëz, Zotit tuaj friksojeni, sepse ju krijoi prej një vetje të vetme, prej ti krijoi bashkëshorten e ti, e prej këti qiftit parë të njerëzimit në tokë, Zoti krijoi burra shumë dhe gra, friksojeni Allahut me emrin e cilit përbetoheni,
e përdorni shumë Zotin mes njëri tjetrit. Prandaj friksojuni Zotit me emrin e cilit ju përbetoheni mes njëri tjetrit. Ruajni lidhjet e gjakut, lidhjet farefisnore. E dijeni se gjithmonë Zotin e keni mbi ju mbi këqyrës. Gjithashtu i madhi Zot apelon besimtarët musliman kur ju drejtohet duke thënë: O ju që keni besuar, friksojeni Allahut Zotit tuaj dhe mos flisni ndryshe vetëm se mirë dhe drejt. Kush i bindet Allahut dhe dërguarit të tij Muhamedit sallallahu alejhi wasallam, padyshim që ka fituar lumturinë e vërtetë, lumturinë e kësaj bote dhe lumturinë e botës tjetër. Envim, fjala më e mirë dhe më e bukur dhe më e mrekullueshme dhe më e sigurt dhe më e mahnitshme dhe më e pakrahasueshme me asgjë është fjala e Zotit në Kur'an. Orientimi dhe udhëzimi më i mirë është udhëzimi dhe orientimi që la pas Muhamedi alayhi salatu wasalam. Nuk ka dyshim se punët më të këqija janë sajesat në fe, ose siç njihen në gjuhën fetare bidatet, çdo bidat është humbje dhe çdo humbje çon njeriu në zjarrin e xhehenemit. Zotit i lutem të na ruaj nga zjarri i xhehenemit. Vlezër besimtarë dhe motra besimtare, dita e gjuma është ashtu si që ka emrin, dita e takimit dhe mbledhjes së madhe. Allahu Xhelaluhu dëshiroj që tjetë një ditë, dita e zgjedhur e Allahut, dita e veçantë e Zotit, dita më e mirë e Allahut Xhelle Xhelaluhu. Njëri prej sahabeve që quhej Ebu Lubabe ibn Abdul Mundhir, Zoti qoftë i kënaqur prej tij, thotë: kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam i cili thoshte: Afdalul ayami inda Allah yawmul jumua wa hiya a'zamu inda Allah min yawmil adha wa yawmil fitr. Dita më e mirë e Allahut është dita e Xhuma. Është më e vlerësuar dhe më me vlerë te Allahu se sa dita e Kurban Bajramit dhe dita e Fitr Bajramit. Ndërkohë që ne e dim shumë mirë që pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Afdalul ayami inda Allah yawmun nahr, thumma yawmul qarr." Dita më e mirë e Zotit në tokë është dita e Kurban Bajramit, megjithatë dita e Xhumas sipas hadithit që unë sapo e thash, është më e vlerësuar, më e shenjtë tek Allahu Xhelle Xhelaluhu se sa dita e Kurban Bajramit dhe dita e Fitr Bajramit nëse do të bashkoheshin bashkë. A ka mirësi më të madhe dhe begati më të madhe sa kjo begati? A ka mirësi më të madhe se sa i madhi Zot Allahu Xhelle Xhelaluhu na ka bërë mbar sot vim në këtë ditë xhumaje, në këtë vend ku mblidhen njerëzit? El Xhumua vjen nga fjala xhemr, që do thot grumbullim dhe mbledhje. E sa herë që besimtarët mblidhen dhe bashkohen dhe tubohen së bashku, ndodhin mrekullira të Zotit Xhelle Xhelaluhu. Aty mëshira e Zotit derdhet pafundësisht. Aty falja e Zotit derdhet pafundësisht. E njerëzit si që janë tokë, Allahu i përmend atje ku është ai. Për këtë arsye nuk ka ditë më të mirë, hajt hadithi tjetër, khairu yawmin tala'at alayhi ash-shams yawmul jum'a. Dita më e mirë në të cilën ka lindur dielli është dita e Xhuma. Për këtë arsye dhe vlerësimi dhe sevapi dhe shpërblimi i ardhes për Xhuma nuk është si në kohët e tjera dhe në ditët e tjera. Për këtë arsye ta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush lahet dhe pastrohet mirë ditën e Xhuma dhe vjen dhe fal aq sa ja ka shkruajtur Zoti me ufal dhe ulet dhe nuk flet me askënd dhe dëgjon me vëmendje, ghafarallahu lahu ma baina al-jum'ati ila al-jum'a wa ziyadatu thalathati ayyam. Allahu ka për t'ia falë gjitha gjunat që ka bërë nga xhumaja në xhuma plus 3 ditë. E mos më thonë pastaj për hadithin tjetër të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili thotë: men ghasala wa ghtasal
ثم تطيب، ثم مشى ولم يركب، ثم دنا فاقترب ولم يفرق، ثم صلى ما كتب له، أعطاه الله عز وجل بكل خطوة يخطوها عمل سنة قيامها وصيامها. أي شلا ذا باسترات مير ديتن الجمعة، أي تلي بارفوموست من بارفومين مت مير منشن تركا، vishet bukur dhe rregullohet, ecën në këmbë dhe nuk hip në automjet, dhe vjen dhe prezanton dhe afrohet dhe nuk rrin larg, nuk bën hapje mes njerëzve, po gjen një vend dhe ulet, dhe falet aq sa i ka shkruar Zoti Xhellal Xhelaluhu, dhe nuk flet dhe heshtet dhe mban qetësi, Allahu Xhellal Xhelaluhu për çdo hap që hedh, do t'i japi shpërblimin e një viti. Si shpërblimin e një viti, tha do me thënë për çdo hap që hedh, si kur është falur një vit pa undalur, si kur ka agjëruar një vit pa undalur. Allahu Akbar. Kjo është dita e xhuma. Kjo është dita e zgjedhur e Allahu Xhelashanu. A nuk duhet të ndihesh mirë ti sot që ke ardhur ditë xhuma këtu, në këtë vend ku përmendet Zoti Xhelaluhu? A nuk duhet ta ndihesh veten i privilegjuar, i zgjedhur e Allahut që ka ardhur sot në ditë xhuma? Ka dashur Allahu fort që ti ke ardhur. Të ka dashur Allahu Xhellal Xhelaluhu fort që ti ke prezantuar në këtë ditë xhumaje. Sepse prezenca e njeriu ditën e xhumat do të thotë një trajtim specifik nga Allahu Xhellal Xhelaluhu për robin e tij dhe për të dashurin e tij. Allahu na bof për aty në njerëzve që sa të jenë gjallë dhe me shpirt nuk e lejnë kur ditën e xhumat. Sepse pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem tha në një hadith tjetër: Le jetë khallëfen në akuamun a një omë në gjumua, ose hadë të transmitimi tjetër, le jetë anë në akuamun një omë në gjumua, hatta jahtimen në Allahu ala kulubin. Ka do të ketë njërës që do të lejnë ditët e gjuma, e do të përfundojnë me zemra të vullosura, Allahu në rrujë. Dita e gjuma, dita me zjedhur e Zotit dhe dita me veçantë e Zotit dhe ngjarjet më të rëndësishme të Zotit kanë për të ndodhur ditën e gjuma. Në të është krijuar Ademi a.s. Në të është futur në xhenet pa ditën e gjuma dhe ditën e gjuma ka dalë prej xhenetit dhe ditën e gjuma do të bëhet kiameti uama min shëgjerin wala waberin wala hajuanin wala melekin illa ju shfiqne fi jomil gjumuati minha dhe nuk ka gjëmbi si përfaqin e tokës gjdo gjë që ka kriju i madhi Zot Allahu Xhellal Xhelaluhu me lajket, kafshët dhe çdo gjë mbi sipërfaqen e tokës, ditën e xhumaj është e trembur, sepse mendon se mund të jetë e xhumaja e kiametit. U fiha sa'atun la yuafiquha 'abdun muslimun yad'u Allah 'azza wa jalla illa 'ata'ahu Allah mas'alatahu. Në të ka disa momente dhe çaste që po t'i lutet njeriu Allahu Xhellal Xhelaluhu, Allahu do t'ja plotësoj dëshirën dhe do t'ja realizoj ëndrën që ai ka. Transmeton Abdullah ibn Omeri radiallahu ta'ala anhu, i cili është pyetur se kur ndodh kjo punë, ka thënë e kanë pyetur pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, i cili ka thënë se kjo ndodh nga koha kur ulet imami ditën e xhuma deri kur të mbaroj namazi i xhumas. Dhe një transmetim tjetër thuhet nga ikindia deri në akshamin e xhumas. E mos më fol pastaj për hadithin e mrekullueshëm që e kemi përmend përpara disa xhumas, po thjesht do ta përsëris sepse është dhe tema e hutbes sot e till. Hadithi i Ebu Musa el-Eshari radiallahu ta'ala anhu, i cili të regon se i dërguar e Allahut sallallahu aleyhi wasallam ka thënë: Tu ba'athu l-ejamu jom e l-qiyameti ala hejetiha, wa tu ba'athu el-gjumuatu zahraun bejda, a ke l-arusëti tuhda ila kerimiha. Do të shfaqen ditën e gjuma, ashtu si që ka do të shfaqen ditën e kiametit si momenti i parë që i ka krijuar Allahu Xhellal Xhelaluhu. Dhe do të shfaqet dita e xhuma e bardh, vezëllim dhe ndrim, njësoj se ajo nusja me vello të bardh edhe e cila përgatitet për dhëndrin. Thotë pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam:
منيرة لأهلها فيحفون بها do të ndriçojt gjitha ta njërës që kanë prezentuar dhe kanë vlerësuar dhe i kanë dhe në nësi ditës e gjuma. Mblidhen për rreth saj dhe e shoqërojnë dhe do të kalojnë në kodra kafuri, një loj parfumi i veçan, deri sa të futen në xhenet, e asë një prej njërzve nuk do të lejo që ti bashkangjitet këti grupimi, përveç se muezinët që për ezanin e tyre nuk kanë pranuar të shpërblehen. Ata kanë të drejtë të futen në këtë manifestim të mrekullueshëm që do të ndodhë ditën e gjykimit me ditën e xhuma dhe njerëzit që kanë prezantuar ditën e xhuma. Prandaj falenderoj Allahun se është zgjedhja e Zotit të që ti je sot të fal xhuma. Është dashuria e Zotit që ti je duke falë gjuman, është mëshira e ti që ti je duke falë gjuman, falëndrojë Allahun e madhë, Zotin e gjithësisë. Thuaj nga thellësia e shpirtit, elhamdulillah, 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 illadhi hedana li hadha, wa ma kunna li nehtedje, laula en hedana Allah. Falëndërimet i takojnë Allahut i cili na udhëzoi, i cili na e çeli derën, i cili na orientoi, i cili na pranoi për të qenë në këtë vend, na udhëzoi se mos ishte mëshira e tij, mos ishte mirësia e tij, mos ishte bekimi i tij, ne do të ishim si pjesa tjetër e njerëzve, cilët nuk është se kanë mbetur jashtë, se janë më pak të zgjuar se ne. As nuk është se kanë mbetur jashtë, se janë më të shëmtuar se ne. As nuk kanë mbetur jashtë pa ardhur se janë më të varfër se ne, por se iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ky është sekreti i gjithçka, vetëm ty të adhurojmë, e vetëm prej teje, o Zot, kërkojmë ndihmë për të qenë adhuruesit e tu, se po nuk ndihmoi Zoti, e po nuk dha fort Zoti, e po nuk dha fuqi Zoti, dhe po nuk zgjodhi Zoti, mendja dhe arsyeja jo gjithmonë është ajo që e nxjerr njeriu në dritë, pavarësisht se ka vend të veçantë dhe pozitë të veçantë në orientimin e njeriu tek e drejta dhe tek e mira, por nuk është gjithçka. Mbi të qëndron mëshira e Zotit. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un. Thuaju, o Muhammed, njerëzve mbar, bi fadlillah, me mirësitë që ju ka dhënë Allahu, me mëshirën që ju ka dhuruar Allahu, me të gëzohuni, është më e mirë se sa çdo gjë tjetër që i gëzon të tjerët. Nëse dikë tjetër e gëzon pasuria, kjo që të ka dhënë ty Zoti është pasuria më e madhe. Nëse dikë tjetër e gëzon fama, kjo që ty të ka dhënë Allahu është më e madhe. Nëse dikë tjetër e gëzon pushteti, kjo që ty Allahu ta ka dhënë është më e madhe. Po pse? Sepse kjo nuk mbaron kurrë. Ndërsa pasuria dhe pushteti dhe fama dhe fuqia e çdo kujt tjetër ka një moment fundi dhe perëndimi. Ndërsa kur je me Allahun s'mbetesh kurrë vetëm. Edhe nëse të lejnë vetëm në varë. Po kur e ke Allahun, s'ka gjë. Sa është mbështetja më e mirë. Dhe ai njeri që është munduar për Zotin e tij në këtë botë me sinqeritet, s'do ta tradhtojë Allahun për të jetë vetëm pa njerëzit. Ai që kërkohet prej nesh është të jemi të pastër me Zotin dhe sinqertë. Ajo që kërkohet për nesh është të jemi në rrugën e Muhamedit a.s. të tjerat, Allahu ne i ka garantuar, i qofshim falë, elhamdulillah. Vlezër besimtarë dhe motra besimtare, e bëra këtë hyrje, të më thonë akumë sa fillu khutbja, e bëra këtë hyrje sepse sot tema është e tillë, është surja el-Gjumua, është një surë nga Kurani,
që pejgamberi i Zotit, i dashur i Allahut dhe i dashur i zemrave tona, Muhamedi alayhi salatu wasalam, e lexonte shpesh në ditët e xhuma, por falte namazin e xhumas. Dhe thash, përderisa kjo sure e ka emrin El Xhumua, kapitullin mbi xhuman, kapitullin mbi të premten, e përderisa pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasalam e lexonte në ditët e xhuma, përveç që e mbante hutben, përveç që e mbante atë ligjërimin e xhumas, në namaz lexonte surën El Xhumua, do më thonë se ka dhe disa mesajet të tjera në këtë sure që besimtari minimalisht çdo javë duhet i sjell në mendjen e tij. Atëherë le të ndalim për disa momente me këtë kapitull të mrekullueshëm të përzgjedhur nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i cili këtë punë nuk e bënte nga vetja e tij, po sigurisht që e kishte udhëzimin dhe orientimin nga Zoti i Gjithësisë dhe e lexonte këtë kapitull në çdo ditë xhumaje ose në më të shumtat e rasteve në ditët e xhuma, lexonte në rekatin e parë surën El Xhumua. A e dini se si nisë kjo sure? Si nisë kjo sure duke thonë i madhë i Zotë, Jusef bi Hulillahi, mafis se ma wati wa mafil ardhil melik, el kudus, wa hu el azizul hakim, e madhëron dhe e dlirëson Allahum, çdoj gjë që është në qiej dhe në tokë. Pra pa filluar Zoti me surën El Xhumua dhe pa folur as pak për xhuman, po të tregon se nuk ka nevoj për adhurimin tënd, o robi Zotit, o njëri, Allahu nuk ka nevoj për adhurimin tënd, sepse atë e madhëron dhe e dlirëson dhe e lartëson dhe e lavdron çdoj gjë që është në qiej dhe në tokë. In min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Çdo gjë që Zoti e ka krijuar e madhëron, e lartëson, i lutet dhe i falet. Qad 'alima salatahu wa tasbihah. E Zoti e ka inspiruar se si duhet ta madhërojë dhe falënderojë. E ai e din se si po e madhërojnë dhe po e falënderojnë. Qysh në fillim po ta jep mesazhin i madh i Zotit dhe po të thotë, nëse ti i kushton rëndësi xhumas, nëse ti vlerëson xhuman, je duke vlerësuar veten tatë, o robi im. Nuk po vlerëson as Zotin dhe as gjë. Se s'ka nevojë i madh i Zot për adhurimin tënd, as për sejdën tënde, as timen bashkë me ty. Menjëherë, mas kësaj, Allahu Xhelle Xhelalu më jep një mesazh tjetër të rëndësishëm dhe thot huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allahu është ai i cili në mesin e njerëzve të paditur solli një profet njësoj si puna e tyre. I paditur ishte edhe Muhamedi alayhi salatu wasalam. A ju bëj ditur me dritën që i dha Zoti, me shpalljen dhe zbulesën dhe revelatën që i erdi nga Zoti Gjithësisë, ose për ndryshe ishte një nga ata. Allah është ai i cili solli në mesin tuaj një dërguar prej jush, njësoj si ju, i pa ditur. Mirë po me shpalljen dhe zbulesën dhe revelatën hynore, erdi me dy misione të rëndësishme. Jetë lu alehi me ajati, për t'ju treguar njerëzve fenë dhe besimin, mrekullitë, argumentet dhe fjalën e Zotit. Misioni i parë. Ua ju zekihim dhe t'i pastroj këta njerëz, t'i dëlirësoj. Një fe që nuk e bën njeriu të dëlirë, do të thotë se nuk është kuptuar mirë si fe. Dhe një dëlirësim që nuk ka brenda fenë dhe besimin, është i rrënë. E kur janë të dyja bashkë, feja, besimi, fjala e Zotit, dëlirësia e shpirtit, atëherë misioni është kryer me sukses. Prandaj kontrolloje veten tatë, o robi i Zotit. Kontrolloje veten tatë, o vëlla besimtar dhe motër besimtare, nëse ke fe, je i dëlir. Nëse ke besim, je i dëlir. Nëse nuk je i dëlir, atëherë ke akoma rrugë për të bërë, për të qenë një musliman i mirë dhe musliman i vërtetë.
Menjëherë mas kësaj, Allahu Gjellë Gjellaluhu thot, wa akharina minhum lemma jelhaku bihim, wa hua l'azizu l'hakim, dhalike fadlullahi ju utihi me jesha, wallahu dhul fadlin adhim. Do të ketë të tjerë, që të të bashkan gjitën kësaj feje dhe këti besimi, që ndoshtë të nuk kanë prezentuar fare me Muhammedin aleyhi salatu e selam. E kjo është mirësi dhe begati e Allahut, që Allahu ja jep kujt të doj prej robëve ti. A e kupton o vla, a e kupton o motra ime, kjo është mirësi prej Allahut, që Allahu ja jep kujt të doj prej robëve ti. Ti ka ardhë sot për xhuma, kjo është mirësi prej Allahut, që ty Allahut ta ka dhënë dhe Allahut ka zgjedhë. Dhalik e fadlullah, jo tihi me njësha, wallahu dhul fadlul adhim. Kjo është mirësi dhe begati e Allahut. Allahu ja jep kujt të doj për robët e tij. A e kupton ti o vllajim? A e kupton o motra ime se je borxhlin ndaj Allahut dhe duhet ta falënderosh shumë Allahun nëse ke ardhur për ditë xhumaje? Nëse i falësh Zotit 5 herë në ditë, nëse agjeron Ramazanin, je shumë borxhli Allahut. Se kjo është një mirësi që Allahu ja jep kujt të doj për robët e tij, jo të gjithëve. Inna Allaha yu'ti dunya man ahabba wa man lam yuhib wa la yu'ti dina wal akhira illa liman ahab. Allahu këtë botë ja jep të gjithëve, atyre që i do dhe atyre që nuk i do. Mirë po fenë, ahiretin, Allahu nuk ja jep vetëm sa atyre që i do prej robëve ti. Elhamdulillah. O Allah, ti na ke udhëzuar në këtë fe. Dhe me mirësinë tënde jemi në këtë fe. O Allah, o Zotë ynë, na mundësot që të qëndrojmë besnik në këtë rrugë, dhe i sa t'japim shpirt, duke thënë la ilaha illallah. Ja Rabbel Alemin. Me njëherë mas kësaj madhi Zotë Allahu Gjellë Gjellalu jep një mesaj tjetër të rëndësishëm. Methelu lëdhina humilu të teurate thumme lem jahmiluha, ke methelu l'himari jahmilu esfara, bi'se methelu l'kowmi lëdhina këdhebu bi ajati Allah, wallahu la jehdi l'kowme dhalimin, shembulli atyne njerëzve cilët kanë dituri, dhe këtë dituri nuk e ven në praktik, është si shembulli një gomari cilin bartë libra, e që si bëjnë dobi, nuk është e rëndësishme në këtë fej që ti të kesh informacion, që ti të kesh njohuri. Ajo është shumë e rëndësishme, po më rëndësishme është produkti i informacionit. Rezultati kush është? Feja duhet mësuar, feja duhet kuptuar dhe feja duhet ketë prakticitet, realitet, duhet jetësuar. Ose për ndryshe nuk ka dobi. Ose për ndryshe mund kthehet feja në një element të rrezikshëm për shoqërinë. Po, po, e vërtet. Kur feja mësohet dhe nuk kuptohet, kur feja mësohet dhe kuptohet dhe nuk jetësohet, po, po, mund bëhet rrezik shumë i madh. Dhe ne kemi shembuj të qartë nga historia e Islamit, shembuj aktual se si feja e pakuptuar bëhet problem dhe rrezik. Ndërsa feja e kuptuar mirë, feja e kuptuar mirë, e cila ka jetësim dhe praktik dhe ndikim në jetën e njeriu, është ajo fej që ka kërku Zoti për njeriu. Sepse ne i kemi parë njerëzit cilët kanë probleme të mëdha, grupet ekstremiste, radikale, gjithë flasin me ajete Kurani, gjithë thonë hadithet e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Po pasha Zotin që nuk ka Zot tjetër përveç ti. Ata nuk kanë lidhje as me Allahun, as me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Sepse pusin nga feja e Zotit tekstet, duke i nxjerrë nga konteksti e duke i dhënë njerëzimit një imazh të zi dhe të errët për fejnë e Zotit xhella xhelalu. Atëherë dia duhet të jetë me kuptim dhe kuptimi duhet të jetë me jetësim. Atëherë ti e ke bërë atë që duhet. E më pas i madhi Zot Allahu Xhelal Xhelali jep një mesazh tjetër të rëndësishëm, që është një fakt që ne duhet ta kujtojmë vazhdimisht. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum
ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. ثوا يو محمد vdekja që friksoheni prej saj dhe i trembeni apo kërkoni të arratiseni prej saj do ta gjeni para fytyrës tuaj, do ta gjeni gjithmonë përpara. S'ke ku të ikësh vdekjes, o vllah, nuk ke ku të ikësh. Kështu që bën mirë ta kuptosh se vdekja nuk është mbarimi i gjithçka, por është thjesht një kalim nga një botë në botën tjetër. Bën mirë të kuptosh se ti mundohesh të arratisësh prej saj, ndërkohë që faktikisht je duke u afruar me fuqi dhe me forcë. Po të pret, thjesht po të pret. Dhe ngutja jote dhe arratia jote për vdekjes faktikisht nuk është arrati prej saj, por është arrati për tek vdekja. Për këtë arsye është mirë që njëri ta kuptoj dhe ta mendoj dhe ta llogarisë këtë fakt dhe këtë moment dhe këtë vërtetë kaq të hidhur. Një ditë ke përdalur para Zotit, i cili e din shumë mirë se çfarë ke bërë. I cili e din shumë mirë se si je shtirur. I cili e din shumë mirë sa i sinqert ke qenë kur ke bërë diçka. I din të mëqeftat. I din të dukshmet. Se faktikisht tek ne funksionon e dukshme dhe e padukshme, po për Zotin nuk ka të dukshme dhe padukshme. E mbas këtij mesazhi të rëndësishëm, i madhi Zot bën ftesën për në gostim e mëshirës e ti, për në gostim e faljes ti, për në gostim e amnistis ti, ja e juhe lëdhina amenu, i dha nudje e risalati mi jo me lë gjumua, fesau ila dhikrillah, u adharu lë bejnë, dhalikum khajru lëkum, in kuntum ta alemun, o ju që keni besuar, kur të bëhet thirrja ditën e xhuma, nxitoni në vendet ku përmendet Allahu, lëreni punën, lëreni tregtin, se është më mirë për ju, asi kur ta dishit. O ju që keni besuar, ardhja ditën e xhuma në xhami, është treguesi besimit që ka zemra. Sepse nuk mund të përgjigjet ardhjes në xhami ditën e xhuma, vetëm se një besimtar, se shkëputesh nga jeta për hir të Allahut xhallahu xhelaluhu, për shpërblimin që ka përgatitur Allahu xhallahu xhelaluhu, është tregues i imanit dhe i besimit. O ju që keni besuar, kur të bëhet thirrja ditën e xhuma, nxitoni. Është i vetmi rast që në Islam thuhet nxitoni. Gjithmonë është thonë qet qet, qet qet, but but. Xhuma, jo, nxitoni. Në ato vende ku përmendet Allahu, po pse o Zot, duhet me nxitu, se aty është falja dhe mëshira e Zotit. Se me lajket regjistrojnë emrat e njerëzve, dhe kur ngjitet imami dhe thot, Esselamu Aleikum wa Rahmetullahi wa Barakatu, mbyllën regjistra, pra ne duhet me nxitu. Dhe thjesht shlyn një detyrim që ke ndaj Zotit, ama regjistri i xhumas është mbyllur. Është një regjistër i veçantë, i cili do të hapet ditën e gjykimit për ata njerëz që e kanë vlerësuar, nderuar, shëtuar dhe i kanë dhënë rëndësinë që gëzon dhe kanë fakt kjo ditë tek i madhi Zot Allahu xhallahu. E tha Zoti i madh, lëreni punën dhe tregtin. Këj një orësh, me gjithë se mund cien, ndoshta ullje nga anë ekonomike, dije se i madhi Zotë Allahu Gjellë Shanuhu, o Gjellë Gjellaruhu do të ta kompesoj ty o robi Zotit me mbarësi dhe me bekim në vetën tate, në shnetin tate, në familjen tate, ke gruja jote, tek prindrit e tu, tek fëmijët e tu, ka për ta kthy Zoti, ka për ta kompensu Allahu xhallahu xhallahu, sepse ai thot leje. Ai përderisa po thot lëre, do të thosë ka menduar diçka më të mirë për ty. Ka llogarit diçka më të mirë për ty. Ka përgatit diçka që është më e mirë për ty. Edhe nëse do të kishte humbje kjo orë që ti e sakrifikon për hir të Zotit, ama e ke lënë, ke lënë për hir të Zotit. E ke lënë për hir të Allahu xhallahu xhallahu. E kush e lën diçka për hir të Allahut, Allahu do të kompensoj me më të mirë se sa çka ka menduar ai. Fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah
واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. E kur të mbaroi xhumaja, shpërndahuni, vazhdoni aty ku ishit, kërkoni rrezikun. Përmendini Zotin shumë se do t'i shpëtoi Allahu në këtë botë dhe në ahiret. Garanci prej Allahut për ata njerëz që vinë për ditë xhumaje. Do t'i shpëtoi Allahu. O Allah, na shpëto Zot nga sprovat e kësaj bote. O Allah, o Zot, na shpëto nga sprovat e varrit. O Allah, o Zot, na shpëto nga sprovat e ditës së gjykimit. O Allah, o Zotë ju në shpëto për zjarë i gjehenemit. O Allah, o Zotë, me mëshirën të ndërkërkojmë që të nadhërosh gjenetet e tua, gjenetin firdaus. Amin. E kulu qauli hadha, o astaghfirullah li wa lakum, wa li sa'iri mu'minin min kulli dhembë, fa astaghfiruhu, innehu huwa al-ghafuru rahim. Kërkojnë Allahu Gjellë Gjellalu falin në këto momente, se janë momentet më të mira për të lutë dhe për të falë. محمد رسول الله الحمد لله والصلاة والسلام على عبده ورسوله الذي اصطفى وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد فلنرم الله تماضي الزوت ميشتي بالكيمة الزوت تشوش مداشو نتي ذات زيادو نتي محمد صلى الله عليه وسلم سيدم بيتزيد بسمتارت ده بسمتارت që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. I madhi Zot Allahu Te Gjallahu e mbyll kapitullin e xhumas duke thënë: "Wa idha ra'u tijaratan aw lahwan fanfadu ilayha wa tarakuka qa'ima. Qul ma 'inda Allahi خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين." Thua jo Muhammed, çfarë ka përgatitur Allahu për ju është më e mirë se sa tregtia dhe punët e kësaj bote ditën e xhumah. Në fund fare thot Allahu خَيْرُ الرَّازِقِينَ është furnizuesi më i mirë. Ti je mirë me Zotin tatë, se s'ka për të tradhtu Zotin të kur. مَا وَدَعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى S'ka lënë Zotin dhe s'ka haruar. وَا أَتَاكُم مِنْ كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ Ju ka dhënë çfarë keni kërkuar. Allah është furnizuesi më i mirë. Ai që të ka thënë bëj është për hir tim, do të thotë se të ka garantuar shumë të mira. Shumë mirësi, shumë bekime. Dhe mundohu që të kushtosh Zotit këtë ditë ose minimalisht pjesën e faljes dhe lutjes dhe hutbes. Se ke marrë një premtim nga Zoti, e Zoti ka thënë në Kur'an, inna Allahe la yukhliful mi'ad, Zoti nuk e thynë premtimin. Nëse ka dhënë një premtim, ai nuk e thynë premtimin që ka dhënë. Lutë Allahun e madh Zotin e gjithësisë, që të jenë për aty në njerëz që i kushtojnë dhe i japin rëndësi ditës së xhumah dhe e shëtërojnë. Dhe prej tërguesve është zbatimi aty në syneteve të bukura, të mrekullueshme të ditës së gjuma, gjë që ka qenë edhe pjesë e këty në hutbeve që u bëta mamë si një serial hutbesh, një serial që tjep gjenetin dhe knesin e Allahut, jo ato serialet që ndjekin njerëzit të mbushura me paganizm, Allahu na ruaj prej paganizmit, dhe prej dashurisë ndaj sjelljeve të paganëve apo veprimet pagane. Vëllezër besimtar dhe motra besimtare, duke qenë se sot është ditë e xhumah, dhe duke qenë se dita e xhumah kishte këto vlerë dhe këto mirësi që ne i hetuam së bashku, do doja për ju sot që të kontribuojmë për dy raste. Një rast është bashkëshortja një xhamatlio ton, e cila i është ushtruar operacionit
dhe ai vllai ka shprehur një kërkesë drejtuar këshillit të xhamisë dhe këshilli i xhamisë pa tashmë që të ndihmohet pavarësisht se xhamia ka hallat e veta, po ndihmesa e vllait u pa më arsyeshme. Kemi edhe një rast tjetër që është publikuar edhe në Facebook, është rasti një djalë me emrin Klajdi. Edhe për të inshallah taala do të jetë kontributi juaj që do të jepet sot, pra do të ketë një ndarje për të dyja këto raste. Gjëja e dytë që unë do të kërkoja për ju ishte e para, e dyta që unë do të kërkoja për ju do të ishte që më ulut dhe më bëj dua. E kemi thonë edhe herë tjetër për një vëlla në Londër, është 17 vjeç. Ai do të thonë për sa i përket shkencës dhe mjekësisë është thënë gjithçka dhe është bërë gjithçka. Kështu që lutjet dhe duat tuaja inshallah taala do të jenë të dobishme për vllajën tonë. Edhe një rast tjetër ku po vija në xhamin kapi një vllaj tjetër, kishte një rastin e fëmijës lindur, po me shumë probleme dhe nuk është se i kanë dhënë shumë shpresë. Të lutemi edhe për këtë rast inshallah taala. Ndërkohë që do t'u jap një lajm të mirë, ne kemi bërë lutje dy xhuma për një djalë i cili ishte në gjendje koma. Sot isha edhe vizitova para xhumas, elhamdulillah fliste, buzqeshte, edhe elhamdulillah i ka shenja të mira, nusë Allahu në madh që ta ndihmoj, përmirësohet edhe më shumë. Po mëse harroni ato dy rastet që ju thash për të bërë lutje kur të jeni në sejdë tuaja, Zoti ju shpërblet më të mirë. E mbyllim hutbën duke dërguar salavatet dhe selamet mbi dashurin e Zotit dhe dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wasalam, se Allahu xhalla shanuhu në Kur'an thotë: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون Muhammedun Rasulullah. Cila ishte përshtypja juaj mbi hutben e sot? Përshtypja jonë ishte për xhuman që flet imami, gjithmonë na ka pëlqyer, gjithmonë është i përpikt, i sakt, flet shumë mirë dhe me gjithmend e xhumaja është një ditë e veçantë. Sipas Kuranit ai gjithmonë na sqaron gjëra të mira gjithmonë. Është shumë i përgatitur, shumë i Zoti, shumë i drejtë dhe ne e dëgjojmë me kënaqësi. Dhe unë gjithmonë dua ta shoh drejt në syt kur flet. Po nganjëherë bie radhë mbrapa shtyllës, mundojmë ta dëgjoj. Si gjithmonë ai është shumë i mirë, shumë i saktë, na sqaron shumë gjëra hollësit. Sipas pejgamberit alem selam që na jep parosit mbas Kuranit. Dhe ne mundohemi t'i bëjmë, po aq kohë kemi tash, ne jemi të vjetër. Ne nuk kuptojmë, nuk lexojmë dot shumë. Cilat ishin mesazhet që morët nga hutbja e kësaj xhumaje? Selam aleikum. Hutbja e kësaj xhumaje kishte të bënte me xhuman, me këtë që ne jemi sot dhe flisë për rëndësinë e saj, se si ne muslimanët duhet i kushtojmë rëndësia saj, sepse çdo gjë suksesi jon varet direkt nga respektimi i rregullave sheriatike që ka vendosur Allahu xhaleshanuhu dhe sipas traditës profetike, ashtu siç profeti sallallahu alejhi wasallam na ka urdhëruar që ne duhet të kushtojmë rëndësi xhumas, sepse risku aty është në xhuma. Cilat ishin ato këshillat që për ju lanë më tepër përshtypje? Të drejtën hoxha ka nisur një seri të kësaj teme për xhuman, domethënë disa hutbe rresht. E ka cilësuar qartë që kjo xhuma është shumë e rëndësishme sepse është përmendur edhe në Kur'an, pra është një sure që mban këtë emër, prandaj tregon vlerën e kësaj dite. Është shumë e rëndësishme sepse duket ndonjëherë bëhet si lloj një monotonie kjo pjesa e xhumas, nuk e kuptojmë realisht vlerën që ka kjo ditë. Dhe ozo përmendi sunetet e ditës së xhumas që ne do të kemi parasysh, përmendi disa gjëra që ne do të bëjmë, lënia e tregtisë, lëria e gjithçka që është angazhim jashtë kësaj dite, dhe kjo e bën më të rëndësishme për ta kuptuar sepse çfarë vlerë dhe çfarë rëndësie ka kjo për ne. Kjo bën ne më të mundur që ne herën tjetër ta kemi një lloj vlerësimi ndryshe për këtë ditë. Allahu shpërblet. Mund na thoni dy fjalë mbi hutben e kësaj xhumaje? Hutbja e kësaj xhumaje në çdo pjesë që duhet ndaloj, kishte pjesë që duhet ndaloj dhe çdo fjalë që tha hoxha kishte mesazhin e vet. Por mesazhi kryesor ishte dita e xhumës. Rëndësia që ka kjo ditë për gjithë muslimanët që është detyrë për ne ta shkojmë në xhami, të bashkohemi bashkësia
ka atë mirësinë vet dhe ne jemi me obligime, kemi shkollën, dijen, gjitha, punët, njerëzit e tjerë, por këtë orë, kjo kohë që Zoti ka vendosë për besimtarën të mlidhen, e ka ditë që besimtarët do kenë vështirësi, do kenë sprova, por duke i dhënë rëndësi, duke e bërë për hirtë Allahut, duke këtë kohë ta kushtosh xhamit, ta kushtosh këtij detyrimi, atë çdo gjë të bëhet e lehtë. Por selam aleikum zoti shpërbleft, nëse është e mundur për ju që ta përmblidhim edhe një herë mesazhin që sot bën pak fjalë. Dita xhuma është dita më e mirë e Zotit dhe jo thjesht është dita më e mirë e Zotit si koncept kohor, jo vetëm kaq domethënë, por është dita më e mirë e Zotit në mënyrë se si Allahu i trajton besimtarët ditën e xhuma. Për këtë arsye besimtarët duhet të kushtojnë rëndësi ditës së xhuma. Duhet jenë të rregullt me rregullat dhe etikën e ditës së xhuma dhe prej mesazheve të rëndësishme që ka dita xhuma brenda është edhe leximi i surës xhuma dhe ne sot faktikisht jemi ndalur në disa nga komentet, udhëzimet dhe mesazhet që Zoti deshi t'i jap njerëzve nëpërmjet surës el-xhuma. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La Muhammadun Rasulullah.